e ardhmja që ju doni është shumë pranë. Është vetëm 3 orë i gjysmë larg deri në mbylljen e qendrave të votimit në orën 19. Ndaj kam një thirrje nga zemra për të gjithë ata qytetarë, bashkëqytetarë të mi, të rinj, të reja, burra, gra, të moshuar që jemi takuar apo që nuk jemi takuar në këto 5 muaj të fundit. Ju lutem, ushtroni detyrën tuaj si qytetar, dilni dhe votoni. Nëse doni që pas 14 majit autobusin ta keni pa pagesë, nën kalimi ke sheshi Skënderbejt bëhet realitet. Nëse doni taksa më të ulta për biznesin tuaj të vogël e të mesëm, nëse doni oazet e gjelbërta, nëse doni një Tiranë ndryshe, dilni dhe votoni. Dilni, merri pjesë masivisht në votim. Kjo është një ditë e veçantë, është dita kur kurorzohet i gjithë mundi ynë në këto 5 muaj dhe sigurisht pjesëmarrja juaj ka një rëndësi të veçantë. Ndaj dhe njëherë, i drejtohem qytetarëve dhe të rinjve, merrni pjesë në këtë proces. Unë e kuptoj që kushtet atmosferike mbase nuk janë më të mirat, po është shumë e rëndësishme që deri në orën 19 të gjithë qytetarët e Tiranës, të rinj, të vegjël, të moshuar, pensionist, burra e gra, të dalin të shkojnë në qendrat e tyre të votimit për të bërë ndryshimin. Ndryshimi është në duart tuaja. Dilni dhe votoni. Ju faleminderit.